Si ndjeni ju personalisht kur ishe një këto pamje? Po, tash, me folë realitetin tash t'i pa durza, une sa ma shumë që shikoj të masakra, as ma shumë e urrej politikën e Kosovës, udhëheqësinë e Kosovës, e urrej shumë kur i shikoj këtë pamje, këtë masakra, sepse nuk kam bërë asgjë për të krime, kur s'bojmë na asgjë, për shembull, që ka presim na për Evropës ose për dikuj tjetër. Me Evropën e kemë, në me thonë, nonën e kondër tunën, po krahë i djathë të Serbisë, e na do të me punu të ashtë miqelë si vetë me punu në kodër të institutit për krimi luftën e se... E sa të dishta me ndërlidhë këtu të videot, a ke thonë me një deklarat, me një intervjiz, ose ke pas probleme edhe me zhumin kër i ke pa këto pamje? A i ki janë dhe këtë problem? Problemi në këna pas nësi ka përfundu lufta, sepse na dolë pi luftës, në nuk e nërë prej një fakulteti, apo prej një diçkove tjetër, prej një vendi që s'ka gjestu luftë, në nërë prej luftës edhe prej asaj kuve pjetë në atë nëmës në këna pos, në mos këna pos gjumë në rahat, sepse këna përjetu gjithë shka dhe të ne më ka një mua ma shumë këtë metë, më ha pomet e luftës, masakën ndryshme, që ati këmë shikunët e masakën, për shama në mëshën tamë, pas këmë dikush, ndoshtë asët nuk ishe dhe në kitë studi, është duke me shku dikon të psikologë ose në psikiatri. A ka pas ndo një moment kur keni dasht me heqë dorë, me thonë s'po mirëna ma me këto pamje, nuk po du me i pamë? S'po mojme i përbalu? Nuk dorë asë njëherë, sepse një qizim që e gjeju, nëse më thet dikosh mua kam një qizim edhe më thet që kam tonë këtë një qizim shumë shpet, ati personi më mduke, kur të më hëtë shumë shpet më mduke, sikur më thonë shumë vjetë, se së më prejtë e dejtë dhe marë atë një qizim. Edhe luftoj për atë një qizim, dejtë më bjenë durë edhe ku me ditë ku me kumë një qizim pjesë dërshme të Kosovë, mëse posë mundësi, unë jam gjendje me shku kom me morë atë një qizim, edhe me këshqy qakon atë një qizim, edhe jam i lomën ma së i punë, edhe nuk do të heke durë asë njëherë, dhe një qizimi në fundit. E qëfar do me thonje kanë këto për juve? Jo për mu, po këtë kanë do me thonje shumë për shtetin e Kosovës më spore, se unë e di qëfar do me thonje kanë, personalisht e di qëfar do me thonje kanë këto një qizime, po shteti Kosovës ende nuk e di qëfar do me thonje kanë këto një qizime, a shteti Serbë e di shumë i qëfar do me thonje kanë këto një qizime. Sepse nëse dele vërteta, për shamo, dele realitetit që ka ndohë në Kosovë, dhe më o Serbia, në tash luftën së mund me fitu me orme, në luftën dhëtë me fitu tash të në liri me Serbinë, me fokte, me zinëtësit, me krimi që ka bo në Kosovë, dhe jo për shamo, në djenë më të mirë të shikës, si në Kosovë, si në Macedoninë që janë një pjesë e modë, në Macedoninë janë në përburgjë ndryshme, Serbisë, njerës pafajshëm me sinë ata në borgë, për shumë dhe ta kriminellët që kanë bo krimi në luftë, në mojkin njëri. Ndë i sërda si kriminellët, sërë nuk më dënu. Slobodan Milošević u ka vdek dhe më pa dënu. Kena posë, ka posë shteti Kosovës dhe mundësinë Kosovë, mi arrestu dhe Sërbë, që kanë bo krimi në luftë, po këta... Ta dhe pa kanë mshije shumë dhe i kriminellë dhe sërë, po dhe pish problem me punat ndryshme, postet ndryshme në Kosovë, këtë dhe... Dhe se nuk u shku mirë, asë gjithë u shku mirë se përket krimi dhe sërëve që kanë ndodhë në Kosovë. Politika Kosovës janë shumë e paafë, dhe më thonë në ko djeni që fa kanë ndodhë në Kosovë, ja s'pa dhe më morë, dhe më honë ka hek dorë për këtyne krimi dhe që kanë ndodhë në Kosovë, po o pajtu me këtë të kësia që i kanë bërë këta mas lufte, këtë gabime dhe dojnë me vazhdojnë ato të vetën ato halohë.